Zonja 6 ka iniciuar sot në strukturën e posaçme antikorrupsion? Po, po. Për çfarë që është thritur? Jam thritur për ato akuzat të cilat i ka bërë opozita në adresë të ministrisë së mbrojtjes në kohën kur e kam drejtuar. Pa diskutim që unë jam në dispozicion të drejtësisë dhe në fakt kjo është arsyeja për cilën kemi punuar. Asete të cilat për fat keq kanë qëndruar mes ndryshjeve, do të kthehen sot në asete me vlerë, siç është rasti i portit të Sarandës, ku nuk ndryshon as baza detare cila do të jetë më e mirë, si një bazë ndihmëse në funksion të forcave të armatosura dhe të flotës detare, por edhe vendi i jepet një port turistik për zhvillimin e ekonomisë. Faleminderit. Sigurisht që jo, asnjëherë asnjë shkelje ligjit gjithmonë funksion të detyrës. Faleminderit. Pronaj Sarandës është sekuestruar. Ti një koment për këtë?